Më shbashkuar në këtë moment në studio, zoti Florion Mima, ish deputeti Partisë Demokratike, një ekspertët më të mirë që kemi të ekonomisë dhe financave. Përshëndetje profesor, kënaqësi t'ju kemë në radar sonte. Mirë se ju gjej. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Në fakt përpara se të nisim bisedën së bashku, e cila do të jetë krejtësisht e fokusuar tek ajo që po ndodh në vend në aspektin ekonomik, le të shkojmë edhe një herë drejt për së drejti dhe të shohim çfarë ndodh me protestën në kryeqytet. Në njoftimet më të fundit që na vijnë nga grupet tona të xhirimit, është bllokuar rruga edhe mbrëmjen e sotme. Këto janë pamjet, u shihet qartazi edhe lvizja tashmë e efektivëve të policisë. Dua të sjell edhe një herë vëmendje që pas një proteste të gjatë përpara kryeministrisë, grupi protestuesve ishte drejtuar sheshit Skënderbej. Një pjesë e protestuesve kanë bllokuar sërish rrugët mbrëmjen e sotme, sikurse kanë bërë edhe në dy netët e tjera të protestave. Të shohim se çfarë do ndodhë, shpresojmë të mos ketë përplasje me policinë siç ka patur mbrëmje edhe parmbrëmje, ku janë me dhjetra të rinj të cilët janë shoqëruar nëpër komisariate, mes të cilëve edhe gra edhe vajza. Vazhdojnë të qarkullojnë si protestuesit si kurse shihet, dhe ashtu edhe efektivet të policisë. Është edhe momenti ku është bllokuar sërish rruga. Protestat të vjojnë prej 3 ditësh tashmë për shkak të rritjes galopante të çmimeve të karburanteve, paralajmërimit për rritje të çmimit energjisë elektrike pavarësisht të premtimit se nuk do të preken qytetarët e thjeshtë, rritjes galopante të çmimit të produkteve ushqimore të bukës, duhet të sjellë në vëmendje që ka një rritje në masën 25% në ditët e fundit edhe të bukës masive, e cila tashmë kushton 1000 lekë të vjetra, kjo është parë sot në furat e bukës në të gjithë vendin. Në fakt, të gjitha produktet ka një rritje të çmimeve. Ajo çfarë kërkojnë protestuesit, të cilët sot e kanë nisur ditën e protesta, që nga Korça, Lezhë, Shkodra, Lushnja ka patur protesta, Berati ka patur protesta, në rrugën e Arbrit, pranë Bulqizës ka patur protesta ditën e sotme, në Durrës po ashtu ka patur protesta ditën e sotme. Kërkojnë ulje të çmimeve, kërkojnë heqje të taksave të cilat i paguajmë në çdo litër karburant që marrim në pikat e furnizimit. Janë është kërkuar rritje pagave dhe pensioneve ditën e sotme. Janë ngritur studentët ditën e sotme nga disa fakultete. Nga Universiteti Bujqësor ka patur një marshim, nga Instituti deri në qendër të kryeqytetit ditën e sotme ka patur një ndales përpara Ministrisë së Arsimit. Dhe protesta vazhdon edhe në momentat që flasim, ku protestuesit kanë bllokuar sërish rrugën, më të shumtë numër ditën e sotme. Janë bashkuar edhe studentët mbrëmjen e sotme në këtë protestë, ndërkohë që është paralajmëruar se protesta do të vijojnë dhe nesër në orën 11 paradite do të ketë një protestë mbar kombëtare, e cila do të nisë nga sheshi Skënderbej dhe do të jetë në formë marshimi deri përpara kryeministrisë. Ndërkohë që më herët në reagimin e tij të parë për protestat, kryeministri Edi Rama i ka cilësuar jo popull, jo qytetar, por njerëz të nxitur nga një person i shpallur në ngrata, duke u referuar ish kryeministrit Sali Berisha. Këtë janë edhe pamjet, ku duken qartazi edhe rrugët e bllokuara në kryeqytet në protestuese. Dhe rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio, por do të vijmë të mbetemi në çdo zhvillim drejt për së drejti natyrisht që po ndodh me këtë protestë në kryeqytet në mbrëmjen e sotme. Edhe një herë ju sjell vëmendje që më është bashkuar në studio profesor Florion Mima, edhe një herë përshëndetje profesor. Mirë se u gjeva edhe një herë. Para se të nisim të flasim për çmimet dhe gjithë problematikën çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare, e keni një koment për këto protesta? Po nisem nga inserti juaj në këtë dimër të acar. Jo, jemi direkt. Po ndodh. Po ndodh. Sapo futet. Live atëre. Dimër i acart çmimesh ka një manushaqe. Manushaqja janë pikërisht këto djem dhe vajza që sfidojnë regjimin, që sfidojnë policinë, dhe për hyrë vërtetës, ato policët që janë aty mund të kenë në protest prindrit ose fëmijët e tyre. Pra protestusit po protestojnë edhe për policët, që mos marin më një rogë. Në fakt janë drejtuar disa herë policëve sot, duke u përmendur edhe sa rogë marin. Pa tjetër, po kjo është manushaqja dhe uroj që do të cieli pranverën. Situata është vërtet dramatike, më vjen keq që e konstatoj. Dhe jo për shkak që kam qenë, të themi, kundërshtar politik i forcës që qeverisë sot. Do të bëja edhe nëse forca ime politike do të ishte në pozita tila, duke bërë këto veprime, gjykoj që gjithçka është demagogji. Nuk po vehet gishti tek plaga dhe nuk po thuhet e vërteta.
marim naftën dhe më mbrapa besoj do kemi rast. Jo, pa kaluar sepse do t'i marim e radhë normalisht, por dua edhe një komentuar gjithashtu për reagimin e vetëm që ka patur kryeministri Edi Rama vetëm pak më parë për këto protesta. Që i ka cilësuar nga Antalja. Nuk e di se nga, por nuk e di nëse është shkruar apo jo. Kryeministri duhet ja, duhet kryeministri thotë që këta nuk janë populli, këta nuk janë qytetarët që protestojnë. Kjo është e turpshme dhe unë refuzoj ta komentoj. Këto nuk janë populli, çfarë janë ato? Aty nuk ka dorë fare politika. Dhe kjo është gjëja më e bukur që politika nuk po përzihet. Po si mund të ofendosh njerëzit e tuaj me votat e tyre dhe me taksat e tyre ti paguar si kryeministër, në vend që të bëje një gest. Gesti vetëm do ishte të kyçte gjithë makinat e ministrave. Është gest, nuk është kursen, kush e di çfarë. Kërcet dhe ikën me charter në Dubai. U kthy ndëti disa orë, kërcet dhe ikën prapë me charter. Është gati 50.000 euro një fluturim me charter. Eva, për të tilla gjëra janë në shesh ato, të rinjë dhe treja, që nuk mbyllin dot muin, nuk paguin dot qerat, nuk paguin dot bursat e kështu me radhë. Është era e parë në shumë kohë, që nga studentët që protestuan në 2018-ën, po që për fat keq u aprishën edhe atë protest, që njerëzit ngrihen dhe protestojnë për hallin e tyre. Pra më në fund shqiptarët po protestojnë për veten dhe jo për politikën. Dhe në këto 30 vite kjo konsiderohet vërtet një arritje shumë e madhe. Absolutisht është lajm i madh. Çështja është çfarë duhet bërë profesor që të mos pësoj fatin e protestave të studentëve, kur jo pat fare mirë se si u ndërhy pastaj nga forumet rinore të partive politike dhe si u prish dhe u zhbë çdo gjë. Skema është e njohur. Dihet se kush janë strumbullarët që infiltrojnë agentët e tyre, njerëz që paguhen për të kapur protestën dhe për të shujtur dal nga dal si mas porosive të shefave. Kjo skemë është, dihet dhe kush janë njerëzit, dihet dhe zyrat ku planifikohen të tila intriga për të shtënë ndorë. Unë besoj që këta radhë ta kenë shumë vështirë, sepse thika ka vajtur në palc tek çdo familje shqiptare. Ka vajtur me karburantin. Lajmi keq është që dita ditës do shkoj për ushqimet bazë. Ka filluar. Dhe bomba më e madhe që ende nuk ka shpërthyer ende, por jemi në prag është energjia elektrike. Ti marrim me radhë. Me të drejtë. Rritja e karburanteve nga shumë ekspertë të fushës është konsideruar abuzive. Vetë qytetarët e konsiderojnë abuzive. U duk se pasojat e luftës erdhën më shpejt tek ne sesa në vetë vendin ku bëhet luftë. Në Ukrainë vazhdon të jetë nafta 1 euro. Le të bëjmë një analizë të thjeshtë. Çfarë ndos? Ka tre grupe fenomenesh ku ne duhet përqendrojmë analizën tonë për të arritur në konkluzion. Një, grupi parë fare është konjunktura ndërkombëtare e çmimeve. Ktu s'ke në dorë asgjë. Sa është në bursë, me aq do ta marrësh. Shtoj edhe transportin, shtoj edhe sigurimin e mallit, do të vi aq sa është caktuar në tregjet ndërkombëtare. Grupi dytë janë taksat që imponon qeveria shqiptare. Ktu do të flasim për këtë dhe grupi tretë është spekulimi. Kryeministri thotë që do të ngrejë një bord për të afrontuar spekulimet që ndodhin, pra ke grupi i tretë. Unë nuk besoj që shifrat që do dalin në fund të aksionit do jenë kolosale dhe të ndjeshme për çmimin për litër. Pse? Sepse jam njoft me çmimet që vinë sot. Aktualisht në Durrë sot vjen afërsisht me 120 lek litri. I naftës. I naftës. Shtoj edhe 120 lek të gjitha taksat e shtetit. 240. Shkon ke 240. Situatë kjo që më kujton 2008 ose 2009, nuk jam i sigurt shumë, po 2008 ka qenë, por nuk u rritën në këtë ja, u rritën. Këtë kategori. U rritën, po jo kaq. Dhe në 2008, nëse e kujtoni nga 120, 130 lek litri shkoi në 170. Po por jo kaq. Jo kaq. Jemi shive kush është e bukura. Në 2008, çmimi për fuqi ka qenë 140 deri 150 dollar fuqia. Sot është 111. Që ka ndryshu? Në 2008 taksat që merrte shteti për një litër ishin 600 lek të vjetra. 600-620 lek të vjetra. Sot janë 1260 lek. E kuptoj. Pra më kupton? Janë dy fishi. Kjo ka ndodhur. Dhe kushdo që të zgjidhi problemin duhet të shkoj ke taksa. Dakord, por Rama thot, unë këto taksa do t'i marrë, thot. Doni t'u avë të kroga, doni t'u avë t'i paguoni të dëbëshëroja. Kjo është gënjeshtër. Si është? E vërteta i kësaj pune është që ne sot kemi aksiz, TVSH, taks karboni, tre taksa. Tarif për markimin, tarif për skanimin, tarif për kontrollin e pompave. Të gjitha këto i paguajmë ne. Tarif për rilicencimin e përvitshëm të pikave të karburantit. Pra janë 7 element, taksa, tatime dhe tarifa, që janë imponu në 1 litër naftë. 1260 lek sot.
që tjetë e qartë për qytetarët, gjitha këto i paguan konsumatori, pra biznesit të cilit janë vën, këto tarifa nuk paguan asgjë. Absolutisht. Na i faturon të gjitha ne. Biznesi është një agent në durët e qeverisë, që mbledh taksat nga populli dhe i derdh në atje ku derdhen. Po vetëm tre të parat derdhen në shtet. Të tjerat janë tarifa koncesionare, që i merë koncesionari. Pak rëndësi ka. Pra ju thash edhe një herë tjetër, në 2008, 150 dolar çmimi fuqis, çmimi me pakic i gazoilit, i dizelit, 180 lek maksimumi, ka shku disa dit, 180 lek. Sot jemi këtu, pra vetëm prej taksave. Ndërko, duhet pranojmë, dhe duhet nalim pak të pjesa e spekulimit. Kjo ishte pjesa e taksave. Unë për spekulimin nuk kam shifra dhe fakte. E kuptoj, po për te shifrave dhe fakteve duke përdorur logikën. Normalisht, sot u vu taksative që të ketë 3 muaj rezerva për karburanta dhe për këto do ketë kontrole. Po në fakt, cili biznes që meret me furnizimin e karburanteve në vend nuk krijon rezerva? Pra, kjo rritje çmimeve që na erdhi, ishte brenda rezervës? Nuk bëhet fjalë për rezerva statutore që i mbajnë bizneset si mas nevojave tyre. Këtu bëhet fjalë për rezervë të detyrushme. Është ligji që i detyron. E kuptoj, po kjo... Ka qënë 2004. Këtë që ne blem me të shmim të rritur, mund të ishte pjesë rezervave, pra është kjo pjesë të spekulimit? Qeveria duhet shpallë të gjendën e jashtëzakonshme dhe të vejë dorë mbi rezervat. Por nuk është kjo e keqja. Hapi i drejtë dhe i durë duhet ishte ky. Qeveria i blen të gjitha rezervat, i blen ajo vetë, del në treg dhe imponon një çmim dukshëm më të ulët se gjithë aktivitetet e tjera komerciale. Ky do të ishte një hap që ti do të ndikosh tregun dhe nuk është turp, e bëjnë disa nga shtetet e Evropës, kanë fut operatorë shtetëror. Situata është e jashtëzakonshme. Nuk mund të rish dhe të thush nuk e rekomandon, po themi, teoria mbi çmimet në ekonominë e tregut. Po më pardjethe që nuk ndërhyjm se është ashtu, sot u detyrove të ndryshosh. Që do thotë mekanizmat dhe instrumentat janë? Ka diskutim që janë, por gjëja e parë fare duhet të t'jap një detaj. Po. Kryeministri pse shqetësohet? Shqetësohet kryesisht sepse nuk do të vëjë dorë tek buxheti. Ai më mirë se kush do tjetër, ai e di gjendjen buxhetore të vendit. Ai ka faturat të papagume për gjyqjet ndërkombëtare. Ka faturat që duhet i çojë për të gjithë koncesionarët. Detyrimet e papaguara ndaj koncesionarëve në vite që do vinë. Pra, janë gati 2.2 miliard euro. Bëhet fjalë për shifra të frikshme. Ai ka borxhin publik e ka afër 100%. Të gjitha këto janë në rritje, sepse janë në zhvillim ato që konsiderohen investime strategjike. Por e di çka ka ndodhur vetëm në këto 3 muaj, për shkak të rritjes së çmimeve, administrata tatimore sot ka 80 milion dollar jashtë planifikimit, më shumë në arkën e saj. Pra, po një kryeministri i përgjegjshëm, gjëja e parë që bën, unë nuk i kam planifikuar këto para që të më hyjnë si hyra publike. Do t'ja u kthej njerëzve një pjesë të tyre. Si, në çfarë mënyrë? Se këtë duhet kuptojmë, në çfarë mënyrë? Njerëzve i kthehen ose duke i ulur taksat, po, ose duke i çuar çekun tek shtëpia pensionistëve, atyre që janë ndihmë ekonomike. Subvencione. Subvencione. Pa diskutim. Ajo që po bën Serbia, ajo që po bën Maqedonia, e gjithë Evropa. Un kam këtu një listë të masave, janë 6 grup masash që kanë marrë të gjitha shtetet e. I vetmi shtet deri sot mëngjes, nëse do ta qyjmë mas këtë të kryeministrit, ishte Shqipëria. Pas një mas. Të gjithë janë të shqetësuar, të gjithë po bëjnë ulje taksash, heqje taksash fare, apo shfuqizim të përkohshëm të tyre, pra shtyrje në kohë. Për 3 muaj nuk do vile taksis, për 3 muaj nuk do vile të vëshë. E kuptoj. Pra këtë duhet bëj dhe edhe kryeministri, nëse e qunë veten kryeshërptor të popullit, në qofë se vazhdojnë pastaj me propagandën dhe me talljen, kjo është e papranueshme. Ndërkohë duket se do ju ndërpres her pas here për të parë se çfarë ndodh, sepse njoftohemi nga gazetarët tanë të cilët janë në protestë tek zona pranë rrugës së Durrësit, tek zona e Pjacës, ka nisur përplasjet, te zogu i zi është policia që ka krijuar prit në një farë mënyrë për protestuesit, ka bllokim qarkullimit tek zogu i zi, po deri tani policia tek pjesa e zogut të zi nuk ka ndërhyrë. Grupi unë i gjërimit është atje, ne kemi dhe pamjet e drejt për drejta, ndërkohë pranë pjacës duket se ka përplasje me policin. Po, profesor, mund vazhdojmë bisedën dhe ndërkohë mbajmë edhe pamjet që të shohim se çfarë ndodh. Kjo sa i takon kësaj pjese se si qeveria mund të ndërhyjë. Dhe mbetemi pak tek ajo që Rama ka premtuar ditën e sotme. Ka premtuar atë bordin administrativ i cili dit pas dite do të bëjë përsaktimin e çmimit.
nuk e di sa e vlefshme, është, duhet ma thoni ju, ka premtuar një lloj ngrirje të marxhit të fitimit, i sa furnizatorëve të karburanteve që mos mendoni fitimin, po mendoni mbijetesën në këtë moment, kontrollet pasaj për transparentë, si kurse tha Zoti Rama. Mbetemi pak të kjo pjesa e marxhit fitimit të ngrirë, çfarë do të thot? Ligjërisht. Sepse u duk si kur jo angarkoj barën biznesit në këtë rast. Vetëm këtë ka bërë. Sot i ka hedhë barën biznesit, sepse do të mbaj diskursin jashtë taksave, jashtë komponentit të dytë që ju shpjegova. Dhe do të merret vetëm me spekulimin. Në ka një industri, ndoshta është e vetmja, nuk më bjen mend që shteti ja ka caktuar në ligj marzhet e fitimit, është industria e tregtimit hidrokarbureve. Marzhet 4% dhe 8% janë caktuar në ligj që në kohën e Fatos Nanos. E kuptoj. Pra marzhet janë caktuar. Me sa kuptova nga lajmet në mëngjes, po ndiz nuk e ndoqa dot direkt, ai ka thënë që do ta ngri fare, jo do ta reduktoj marzhin e fitimit, pra ju do të punoni pa marzh fitimi. Është një masë që ai e gjykon. E gjykon që do t'i japi, nuk do ulet çmimi. Edhe prej heqjes, sikur ta heqësh fare marzhin e fitimit. Pra 4 dhe 8 ti bësh të 2-0, çmimi nuk do ulet. Do ose do ulet me 100 darka. Ti duhet lush me shifrat e mëdha. Me tarifat e taksat. Bravo. Kush është e para fare? E para fare që nuk është komune në asë një vend tjetër të bashkimit Europian, por dhe kefqinjën tanë, është taksa e qarkullimit. Është 270 lek të vjetra për liter, bashkë me të vëshën shkon 314 lek. Është taksa drejt? Është totalisht e pa drejt. Pse? Pse ju a shpjegoj? Dhe Zoti Rama bën një shpjegim dhe thotë, kjo mas, është marrë që në kone qeverisë Berisha, është nga më të drejtët që kanë vendimet më drejtët që ka marrë Berisha. Çfarë ndodhi atë kohë? Ne kishim dy taksa. Dhe njëra ishte shumë vështirë për të vjel, sepse makinat që nuk qarkullonin, nuk pagonin taksën e qarkullimit. Kështu që u vendos që gjysma të merrej tek lëngu dhe gjysma tjetër të merrej ke makina. Pra, nga dy taksa mbi makinën, u vu një mbi lëngun, një mbi makinën. Taksa mbi makinën vazhdon. Dhe Zoti Rama thot, ne e vjelim tek lëngu, ndryshe nga gjithë bota që e vjel ke makina. Jo mërë zotë. Në fakt, merret dy fish? Merret këtë lëngu, merret edhe tek makina. Janë të dy taksat janë në fuqi. Njëra quhet taksa e qarkullimit, kjo 27 lekë për litër, tjetra është taksa e përvitshme e makinave të përdorura. 60.000 apo 70.000 lekë, diçka e tillë. Aq, sepse 60.000, 70.000, ndoshta 80.000 të tjera do merreshin ke lëngu për një konsum. Nëse se ajo është në bazë të automjetit që ke, se. Esakt. Po llogaritë me cilindratës dhe viteve të prodhimit. Pra të dy taksat janë. Kjo është fare e panatyrshme. Ose kthejmë, pra ne taksojmë dy herë për të njëjtën gjë, për qarkullimin. Për qarkullimin. Është qartë. Ne e prezantuam taksën në 2011, në mos gaboj, 7 lekë për litër. Ky 7 lekë që sot është bën 27. Por pare komode për qeverinë, sepse është shumë e lehtë për të vjelur, vilet në dogan, në momentin e futjes së tankerave, dhe qeveria nuk do të heqë dorë nga kjo. Po e di për sa bëhet fjalë? Për gati 200 milion euro në vit. Për këtë. Është një ardhur e jashtëzakonshme. Po 6-7 vjet që kjo është vjelur. Jemi në 2022, një pjesë ka 8 vjetë që vilet. Po po të temi 6 vjetë me satarja. Për 6 vjetë ti ke marrë 1.2 miliard euro nga kjo taksë në mënyrë totalisht abuzive. Kjo është e para që duhet iket. Të gjithat të tjera të pastaj, vinë pas kësaj. Nëse ulja nuk shkon, po 314 lek është goxha ulje. Sot është 2200 të vjetra flasim, pra shkon 1900. 2230 ishte sot. Shkon 1900 me te. Do ta ulësh dhe 100 çetë tjetër. Diçka më pranueshme. Hiq pak nga të vëshoja. Ti nga të vëshoja sot je duke marrë në mënyrë abuzive thash. E kuptoj. Pse duhet paguajmë ne pjesën e tarifave? Që është skanimi, matja, më that, e pompave, verifikimi, çfarë janë këto tjera, se janë shumë teknike. Pa diskutim që këto i paguajnë konsumatori final. Po, po, dakord, po këto i shkojnë koncesionarit, pse duhet i paguajmë ne? Pa, sepse të tilla janë kontratat që janë modifikuar nga qeveria. Të tilla janë kontratat. Me kuptoj, e kam të qartë. Ndërkohë, kjo sa i takon karburanteve dhe ajo se çfarë mund të bëhet. Të merremi pak me këtë pjesën e industrisë së rëndë në farë mënyrë, e quajta kështu si dikur. Energjia elektrike do të ketë çmime maramëndse, tha kryeministri Edi Rama, por unë tha do të mbroj familjarët dhe biznesin e vogël. Në fakt kohët e fundit në deklaratën e fundit foli vetëm për familjarët dhe për shtresat në nevojë. Si do mbrohemi ne, Zoti Mima, në momentin kur rritet energjia për prodhuesit apo për biznesin e madh, e cila do reflektohet në mallrat e shërbimeve. Në çdo faturë që ne do të paguajmë, në çdo faturë ne do ta paguajmë, nuk do ta paguajmë direkt faturën e energjisë elektrike që na vjen nga ushqeja, por ama do ta paguajmë
tek buka, tek uji, tek perimet që na vin nga... Jeni shumë sakt. Te çdo gjë. Jeni shumë sakt. Tek energia nuk më tremb çmimi, sa më tremb efekti. Mungesa fizike e saj. Aha. Do më rezerva nga metër kub uji në sipërfaqen e liqenit e përkthyme në kilovator disponibël për të konsumuar ditët e ardhshme është e frikshme. Është e frikshme. Mundet që të stopoj hidrocentrali më i madh i vendit. Do më jemi vetëm në mos gaboj 6 deri në 7 metra nga pika e vdekjes. Flasim për basenin e Fierzës? E Fierzës. Bëhet fjalë për 300-350 milion kilovator, por ne harxojmë 30 milion afërsisht 27, 28, 30 në ditë. Ku do dalë që do gjesh energji brënda ditës? Se shtetet e menqura lidhin kontrata afatgjatë që një anarë për gjithë vitin. Me një angazhim të vogël, nuk e detyruar... Po, për... tek ne kjo justifikohet se ne varemi për prodhimin ton vëndas nga moti, nga reshet. Pa tjetër, po vjetë, pam në ndryshim ne, për kemi prodhu 9 miliard kilovator, nga 7 që na duen. Pam diçkane, pra kemi 2 miliard që i kemi shqit. Pra me ato para, duhet filloje vitin si vjet, të bleje energji, dhe të ruje basenin atje. To janë çështje jo të politikës, të ti, nuk në të drejtim, çfarë mund të bëhet përveç kësaj? Pra çfarë mund të bëhet në kushtet aktuale ku jemi, duhet, për energjinë elektrike? Duhet urgjent të dalë dhe të gjej tregje. Që nuk i gjen as në Antalya, as në Abu Dhabi. Në dy vizitë të fundit të paktën që kemi parë. Edhe një pyetje të fundit të profesorit Mima. Shqetësimi i madh i njerëzve, pavarësisht se pasojat vijnë nga ato që ne folëm deri tani, është rritja e çmimit të bukës, rritja e çmimit të ushqimeve, i arritur çmimet e perimeve që nuk kanë punë me luftën Ukrainë normalisht, por kanë punë me transportin. Kanë punë me transportin, kanë punë me punimin e tokës, me frezimin. Me çdo gjë tjetër, edhe fermerët janë në protesta ndërkohë, ata kanë një sër kërkesash. Për çmimet e shportës duhet të ketë një tavan, për çmimin për çdo mas. Për produktet kryesore. Që ndihmon xhepin e shtetasve. Të kryer shtetarit Rama. Në këto momente, pavarësisht se mund duket sikur del jashtë teorive ose praktikave më të mira, duhet ndërmarr. Po si do ta zgjidhej nesër këtë? Do bëj bord për vajin e lulediellit, pas nesër një bord për bukën, pas nesër një bord për perime, po nuk bëhet kështu. E vetëmja gjë që ka ndorë dhe që duhet bëj një shtetari i përgjegjshëm, është uli taksat. Vetëm kjo është zgjidhja. E vetëmja zgjidhje, kjo është. E qartë. Profesor, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi që ju kisha në studio, mund të vazhdoni të qëndroni me mua dhe të ndjekim së bashku raportimin e Eugjin Mustafarajit në këto momente, i cili vijon të jetë mes protestuesve, dhe kemi të ndarë ekranin sa i takon protestës në dy pamje të drejtë për drejta, në një pamje që është Eugjin që do na raportoj, dhe pamja tjetër ku duket një dyndje shumë e madhe e forcave të policisë të cilat sa vinë dhe shtohen. Atëherë, Eugjin, jetë tek zogu i zi, çfarë ndodh aty? Në fakt prej 15 minutash rreth rrotullimi i zogut zi është i pakalueshëm, nga pjesa e rrugës Durrësit protestuesit mbërritën këtu, fillimisht forcat e policisë nuk lejuan protestuesit, më pas hapën kordonin e efektive të policisë në mënyrë që protestuesit përparonin, ndërkohë që në momentin që flasim, policia ka nisur të ndërhyjë duke pasi ka bërë thirrje qytetarëve që të lirojnë aksin rrugor, duke i kujtuar se është vepër penale në fakt bllokimi i aksit rrugor, dhe tashmë pas krave tan ka efektiv të policisë të cilët po vendosen dhe nisur nga eksperjenca e dy ditëve të fundit, ndoshta mund të fillojnë nisjen e shoqërimit të disa protestuesve në mënyrë që le të themi të ulin valën e protestuesve cilët qëndrojnë. Siç mund shihni përmes pamjeve, tashmë kordoni i policisë është i vendosur, ndërkohë që pas krave të efektive të policisë janë tre furgona policie të cilat qëndrojnë në gatishmëri dhe të shohim se cila do të jetë mënyra se si efektivet e policisë do të ndërhyjnë. Ka një avancim në fakt të efektivet e policisë në drejtim të protestuesve. Po i shohim ndërkohë Eugjin, më thuaj të lutem protestuesit tek zogu i zi, kanë bllokuar të gjitha akset? Kemi në një vend që të kemi shohë Eugjin.
Në fakt, retrotullimi në momentin që flasim është i pakalueshëm, ndërkohë që rruga që cilë, po është i pakalueshëm, ndërkohë që ka sërish thirrje të efektive të policisë duke kujtuar protestuesve se bllokimi rrugës është vepër penale. E qartë. Po nuk ka ndërhyrje deri tani apo jo? Duket se vazhdojnë komunikojnë me zë të lartë me njëri tjetrin. Deri në momentin që flasim nuk ka ndërhyrje, por mund të shohim në pjesën e sipërme janë efektivët e policisë të cilët po largojnë protestuesët nga rreth rrotullimi. Ka avancim tashmë që flasin të efektive policistë në funksion të lirimit të rreth rrotullimit të zogut të zi. Jetës të jo që mtenja si që mund të shikoni policia. Po deri tani janë polis të rendit, apo jo nuk kanë dë forca të ndryrje së shpejt si që kemi parë në brëmë? Ose le të themi vargu i parë, reshti i parë? Reshti i parë janë efektiv të rendit dhe efektiv të policisë të repartit Shqiponia, por nuk ka forca të ndërhyrje së shpejtë cilat le themi të jenë vënë në veprim për shpërndarjen e protestuesve. Ndërkohë, numri protestuesve, Eugjini, e filluan edhe për plasjet e para. Ndërkohë, numri protestuesve është i njëjtë me atë për para kryeministrisë, apo janë më pak? Nisë edhe shoqërimet. Po, nisë shoqërimet. Ka nisë edhe shoqërimi i protestuesve. A ishte i shtyti dhe i morën, ishte fëmi. Ishte realisht një minoren, fakt, a i që u shoqëruaj pari në protest. Mirë duket se ka masivitet në fakt protestuesve që janë bledhur tek zogu i zit, paktën nga çfarë servirin pamjet dhe duket edhe përparimi i forcave të policisë kanë krijuar ato kordonët që fillojnë shtyn protestuesit. E duken, efektivit e policisë duken në numrat mdhej në fakt, pas ka gjithë angazhim brëmjen e sotme nga ana e policisë. Kanë pak janë shumë të efektivit e policisë të cilët po zhvendosin protestuesit të cilët ishin në rreth rrotullim. Është interesante se në gjitha protesta sot kemi parë po të njëjta thirrje ndaj policisë. Jemi popull shqiptar, protestojmë edhe për ju dhe duket e njëjta që po ndodh edhe tani. Dhe njësoj si në protestën e një ditë më parë, janë sërish studentët të cilët janë ullur në rrugë dhe të shohim nëse do të ndërhy policia shtetit për t'i shvendosur apo le të themi do të ketë një lloj rezistence. Ajo që mund të shohim janë kryesisht vajzat cilat janë ullur në rrugë, i bëjnë thirrje edhe protestuesve tjerë të ulen. Edhe thirrje bashkohen me ne që i kërkojnë protestuesve që të ulen dhe të mbajnë bllokuar rrugën. Bashkë është e mundshme, është nga shkrimet, nga parullat që kanë studentët. Mirë, Eugjini. Po, Juli. Unë të falenderoj, na duhet të ndërpresim të transmitim të drejt për drejt në këto momente për shkak të programacionit, por pa dyshim që në edicionin e radhës në ABC do të keni një përmbledhje të plot të gjithë çfarë ka ndodhur deri tani dhe çfarë pritet të ndodhë në vijim. Të falenderoj për këtë raportim ditën e sotme. Faleminderit, isha me Eugjini Mustafarajin, drejt për së drejti, i cili ka ndjekur protestën që prerë 17 të ditës së sotme. Faleminderit edhe njëherë profesor Florion Mimës që e kisha në studio në këtë bisedë për situatën e çmimeve në vend dhe ky ishte radari për sotme. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.